Nuk meriton më, realisht nuk meriton shumë vëmendje, sepse është, e gjitha kjo është një, e gjithë historia e 21 janarit që përsëritet në çdo janar, është absolutisht një lojë, një lojë politike. Juridikisht mund t'ju them vetëm kaq. Për këtë ngjarje ka të gjykuar dhe të dënuar në drejtësi ka një 2000 vjet paktën që është kështu, që kur gjykohesh dhe dënohesh për një gjë, quhesh e gjykuar, gjëja quhet e gjykuar. Kjo nuk është si në futboll që është pik vari, që i bie bilbilit arbitri në fush, po vari atje mund të anulloj golin, nuk është kështu, nuk funksionon kështu drejtësia. Drejtësia funksionon që vendimi i formës prerë quhet çështje e mbyllur dhe rihapja kësaj çështje ose një çështje të kësaj natyre bëhet vetëm në fakte të reja, në thana të reja apo në prova të reja, gjë që deri më sot ka dështuar që të ketë edhe nësa dëgjuam nga familjarët, gjithë pra pretendimet janë komandanti gardës, garda ky ai, ndërkohë gardistat janë herë këtë herë andej, herë në pushtet herë pa pushtet, një histori që tash po ti ngatrosh me mizerit politike që ka ndodhur në të vend, sigurisht të vjen rish. Por nga ana tjetër, për familjarët kam respekt dhe ndjej sigurisht keqardhje njerëzore, sepse mirë. Ata janë në hall. Realisht, po janë në hall, është hall i madh këtë. Do të vdes familjarë dhe të mos e dish se çka ndodhur. Sigurisht që është hall, nuk diskutohet kjo pjesë. Mirë, zoti Majani. Po zyrtarisht ka ndodhur ajo që drejtësia ka folur, garda e Republikës ka tekaluar rregullat e përdorimit të armëve të zjarrit, nga ky tekalimi i rregullave ka ardhur pasojë dhe kjo është ngjarje zyrtare që dim që e ka nxjerr deri më sot drejtësia, ajo që ishte, kjo që është edhe ndoshta ato që do jetë.